Pas përfundimit të periudhës së vjeljes së mjaltit, fillon faza më e rëndësishme dhe më impenjative për bletëritësit, që ka të bëjë me mjekimin e bletëve. Andrit Hyselli, sekretari i Shoqatës së Bletarëve Qarku Korçë, thotë se tashmë bletarët janë më të ndërgjegjësuar për të bërë mjekimin në kohë dhe për të zgjedhur produktet më të mira për parandalimin dhe trajtimin e sëmundjeve tek bletët. Pjesa më kryesore është pjesa e mjekimit normalisht, sepse mbas përfundimit të vjeljes vjen periudha me impenjative për sa i përket bletarëve, sepse është periudha ku ne merremi me mjekimin e bletëve. Normalisht tashmë është realizuar të paktën për pjesën e Korçës ai ndërgjegjësimi i bletarëve për të bërë mjekimin në kohë, për të zgjedhur produktet më të mira për mjekim, në mënyrë që pasaj e gjitha kjo të përkthehet në bletari të suksesshme. Kohët e fundit, sipas Hyselit, është rritur numri i bletarëve të rinj në moshë, por qëllimi i shoqatës është shkëmbimi i eksperiencave mes të rinjve dhe atyre që kanë eksperiencë në këtë sektor. Të paktën për sa i përket qarkut të Korçës, çdo vit më tepër kemi një shtim të bletarëve të rinj. Bërja pjesë e shoqatës është shumë e rëndësishme për arsye sepse nëpërmjet pyetjeve, nëpërmjet shkëmbimit të eksperiencave, normalisht mësojmë nga njëri tjetri. Pra, ne të rinjt mësojmë nga eksperienca e me të vjetrëve, ndërsa të vjetrëmit mund të marrin një uri për sa i përket teknologjive të reja që janë futur në bletari. Sipas Hyselit, metodat dhe produktet e duhura për parandalimin dhe trajtimin e sëmundjeve tek bletët përkthehen në një prodhimtari të mirë të mjaltit. Kujtojmë se këtë vit prodhimi mjaltit ishte i bollshëm dhe cilësor në qarkun e Korçës.